Është një nga regjisoret më të reja kosovare. Ajo ka nisur karrierën bar. Filmi I metrazhit të shkurtër I regjisores Lorena Sopi me titull RREZE është filmi I vetëm shqiptar që këtë vit do të jetë pjesë e programit Film Short Corner në kuadër të festivalit më prestigjioz në botë, Festivalit të Kanës. Filmi RREZE është sjellë si adaptim nga ditari personal nga lufta I autores RREZE Abdullahu. Pikërisht në ditëlindjen e 9 gjatë luftës në Kosovë, RREZE Abdullahu kishte shkruar ditarin e frikës. Atë ditë të shënjuar, ajo nuk ishte pritur as dhurata e as fest. Ajo kishte vetëm një dëshirë, nuk donte të vdiste. Poli gjogjit, RREZE, pak. Poli. Hi, Judge. What did you think? I saw the condition at the symptom of the stool. Ask her, Kurs Makauru. At dit, Rezja shkonte ushtari serb që bënte roj dhe I thot. I saw the condition. S'po du me dek. As po du me festu ditinjen, as po du me nguru ku gjo. Ushtari nis e qan, ndërsa Rezja ishte befasuar nga ky fakt. Të 18 vjet më vonë, mbi gërmadhat e së kaluarës, Rezja shfaqet e dëshpruar me botën që nuk është bërë më e mirë. Tani, 18 vjet pas, ja ku jemi. Lorena Sopi është studente e regjisë dhe produksionit në Toronto Film School në Kanada, andaj ajo pyetjeve tona I është përgjigjur përmes gjerimeve nga telefoni. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën e emisionin tuaj, do të kisha pasur dëshirë që të isha prezente atje, por me që nuk e kemi këtë mundësi, po I përgjigjem pyetjeve në këtë mënyrë. Para një viti, babi më kishte propozuar të lexoj ditarin e RREZE Abdullahut. Kur e pata lexuar këtë ditar, ju them të drejtën, u pata të rënditur aq shumë, sa që të natën e ndërova për luftën dhe të nesërën në mëngjes e zgjuar nga ankthi, e lexova ditarin përsëri, isha shumë emocionuar dhe me ditë të tëre e më përpjekur që në imaginatën time të rikthej kohën e luftës, dhe të bashkjetoj me të meret e luftës, me dëshiren e të gjithë fëmijëve për të jetuar, si dhe me dëshiren e RREZE-s për të mos vdekur. Për jetimet e një fëmiju, gjithësisht të gjithë fëmijëve që pa fajin e tyre gjende në vorbulat e luftës, përballë vdekjes dhe ende pa e shijuar jetën, mendoj se është temë shumë e madhe dhe unë nga tërë kjo temë kam zgjedhur vetëm një segment të vogël për të trajtuar një ditë jete. Kam zgjedhur pikërisht ditëlindjen e RREZE-s, ku zakonisht të gjithë I gëzohen jetës, por në këtë rast për RREZE mund të ishte dita e fundit e saj. Filmi është gjiruar gjatë verës u shkuar në një ambient mersisht të nxehtë dhe të pafavorshëm në një objekt shumë të papërshtatshëm për punë, por fatkesisht është objekti I vetëm që vizualisht I përkiste
kohës në të cilën ditari është shkruar. Filmi është gjiruar për 2 ditë dhe gjithë postproduksioni ka marrë po një javë. Kam hequr gogja shumë në gjetjen e aktorës fëmi, Rezës në djeqare. Fillimisht kam zgjedhur aktore në Aurita Agushi dhe më pas kam provuar, e kam testuar vajzën e saj, Gloriozën, të cilin edhe e kam përzgjedhur për filmin. Glorioza ka bërë një punë të mrekullueshme dhe na ka befasuar të gjithëve. Për aktorët e tjerë nuk kam pasur asnjë dilemë. Ju them të drejtën, edhe pse mendoj se nuk kam arritur ta realizoj vizionin e plotë të këtij projekti, kisha kryer një besim të madh tek e veçanta e këtij filmi, prandaj vendosa ta sprovoj veten dhe e dërgova filmin në 4-5 festivali shumë të rëndësishme. Natyrisht i pari ndër ta ishte festivali i Kanit, pasi që është një festival prestigjioz në të gjithë botën. Dhe është ndërre gjdo kineasti. Nuk kam pritur që të pranohet, pikërish për atë arsye që sa vajtë seka, por jam shumë e lumtur që tani është pjesë e festivalit. Pres të takoj kolegë, profesionist, shkëmbim idet, eksperiencat, planet, edhe pse unë tani kam kontakte dhe bashkëpunime të shumta me profesionistë të këtij kalibri, jo vetëm në Toronto Film School, po edhe në TIFF, Toronto Film Festival, që është festival në kuadër të shkollës në të cilën jam studente. Jashtë obligimeve të shkollës, po punoj postproduksionin një film të ri, është një komedi e zez, që mban titullin Shower Film. Faleminderit shumë për ftesën. Tung tung. Sot, mbi kujtimet e mia po e ndez një qiri. Në rolet kryesore në filmin Reze luajnë Agron Shala, Glorioza Shala dhe Aurita Agushi. Regjisorës së re Lorena Sopit i urojmë eksperiencë të paharruar dhe suksese të mëtutjeshme. Sot, po përpiqem të gëlltis ndjenjën e turpit që ne të mbënjet nuk mund të bërë.